Pra jemi në transmitim të drejt për së drejti në valjt të televizionit publik shqiptar, toksore dhe satelitore. Sonte kemi konceptuar pak sa ndryshe emisionin, pasi jemi në prag të 100 vjetorit pavarësisë dhe po mundohemi, pra në përmjet meditimit të ndriçojmë vetdijen tonë, të ndriçojmë shpirtin tonë. Dhe këto do të na i thot kusht tjetër Zoti Etem Ramadani, i cili për fatin tonë të mirë është ndër shqiptarët e vetëm i cili ka vite që përjeton meditimin. Unë nuk e dija jam i vetëm me të drejtë. Nuk e di. Të paktën ju e keni deklaruar, e keni përjetuar. E keni deklaruar, e keni përjetuar, keni qenë një nga nxënësit e Deepak Chopra-s, keni shkuar në Indi dhe në Indi, në Amerikë, Londër, disa vende. Është pra, është një bisedë shumë interesante. Sonte kemi pasur një bum të madh telefonatash, na ndjekin shumë njerëz, të cilët janë të interesuar të mësojnë vërtet çfarë përjetohet nëpërmjet meditimit. Por përpara se të flasim për këtë, e kemi lënë, ju keni pasur një problem shëndetësor para disa kohësh, keni thyer këmbën. Sonte të ftuar në studio ne kemi zotin Dritan Pasku, i cili është ortoped. Dritana, mund të ndodhë diçka e tillë nëpërmjet meditimit? Zoti Etem është shëndoshë mirë. Para se me po. Unë, doktori, unë fjalën problem në kompaninë time e kanë pas ndaluar. Unë fjalën problem e kom zavendësu një situatë e re e krijuar që lypet zgjidhje. Shumë interesante. Pra s'ka më problem, situatë e re e krijuar që kërkohet zgjidhje. Okay. Para se të shpjegonim si mund të influencoj meditimi tek një fraktur, tek lidhje frakturës ose tek shërimi frakturës, më vjen mirë që erdi i momenti për të kaluar pak në praktik. Ndoshta telespektatorët kanë dëgjuar mendime të ndryshme dhe unë dëgjova mendime që si kisha lexuar ose si kisha dëgjuar në njëherë dhe kam krijuar, si të thuash, atë mendimin tim për sa i përket meditimit. Unë si më praktik, qoftë edhe nga specialiteti që kam, e kuptoj meditimin si një ndërlidhje, si një mjet lidhës ndërmjet trurit dhe trupit. Ose do thosh jam amin ndërmjet mendjes, është mind, nuk është brain, mendjes dhe trupit. Duke qenë e tillë, do të thosha që kjo lidhje, këto lidhje, ka dhe lidhje të tjera, ka dhe klasifikime të tjera, si të themi, do me thënë, yoga është i shërben kësaj lidhje. Tai chi, që është ajo gjimnastika ritmike, që bëjnë shumë kinezët, qoftë edhe komuniteti kinez në Amerikë, është pjesë e kësaj. Kështu që kohët e fundit, për shumë arsye, dhe do thosha, dhe kjo është dhe arsye ekonomike në mes, ne jemi drejtuar pak më shumë mjekësis alternative. Mjekësi alternative është një familje shumë e madhe që përmbledh brënda bimët medicinale, homeopatia në përgjithësi që themi, bimë medicinale të cilat me siguri dhe është e sakt që na kanë ardhur nga lindja largët, që në vitet e më pashme, të gjithë kërkojmë të pimë çaj jeshil. Pse? Sepse kemi dëgjuar dhe ka studime, ka dhe studime shumë të rëndësishme që ato polifenolet që ai përmban janë të dobishme për organizmin. Të gjithë ne kemi duam të pim ginger ose të marrim vitamina nga më të ndryshëm. Të gjitha këto, domethënë është një pjesë e mjekësisë alternative. Një pjesë tjetër e mjekësisë alternative është sporti, gjimnastika, në rastin tonë gjimnastik do thosha yoga dhe një trung tjetër i mjekësisë alternative shumë i rëndësishëm është meditimi juaj. Atëre, përsa i përket meditimit, kam përshtypjen që doja ta krahasoja pak me sportin, për dy arsye. Arsye parë është që sporti është bëhet në nivel amatorial, bëhet dhe në nivel profesional. Amatorial, përsa i përket meditimit, jemi të tërë. Unë kur vrapoj, njohë që vrapoj, që bëj, mendoj. Unë kur notoj gjysëmore, mendoj. Dikush është në i trafik, dhe është vetëm, që s'ka fëmi nga mbrapa, që bëjnë zhurëm, që bënë, me ndonë. Do bjerë boria, pas taj makinës tjetër, vëshapë se mafori, vazhdo, s'ka problem. Por, këto është pjesë e jetës tonë të përdishme, të gjithë me ndojmë. Të gjithë jemi, në me thënë, meditus të veqil, jemi amatorial në meditim. Pas taj, ju jeni profesionist, ose e këtë sotë nga i grupi i meditimit profesionist. Dhe,
do të thosha pastaj do bëjmë pak një bashkëbisedim që të sqarojmë disa gjëra, mënyrën se si meditoni, kohën ku meditoni, ambientin ku meditoni. Unë nuk mund të meditoj në mes të Tiranës, është e pamundur. Do të thonë sepse nuk është e pamundur të meditosh. Por tek ajo pyetja pra që mua më intereson, tani do kalojmë tek puna e frakturës. Jo vetëm fraktura, por çdo lloj problemi që mund të ketë organizmi, teorikisht mund të shpjegohet me meditimin. Me, si shtanë dhe kolegët, meditimi çfarë na bën? Gjithë arsyeja jonë, gjithë qëllimi jonë është antistres. Gjithë jeta jonë është një punë. Ne duam antistres. Me thënë, dhe ajo që ju thatë, që ju i qoni punëtore të meditojnë, pse e bëni? Që punëtore të kenë t'jenë me eficient, apo jo? Sigurisht. Okay? T'jenë me eficient. Që t'jenë me eficient, ata duhet t'jenë të stresuar. Absolutely. Që mos t'jenë të stresuar, ata duhet të bëjmë mjekësi alternative. Pse duhet bëjmë mjekësi alternative? Ska asnjë efekt anësor dhe është shumë e lirë. Ska s'është s'paguan. Asgjë s'paguan. Në rregull? Kështu që edhe ndërmarrjet e mëdha, jo vetëm meditim, po kanë palestra të tëra dhe kanë orare të caktuara që një orë që mos të të kap dhimbje mesit, shko atje sepse do mungosh 5 ditë në punë. Dhe do të thosha për sa i përket meditimit, ka studime që tregojnë që një person që mediton një vit do ketë 7% më pak sëmundje, sëmundjeshmëri vitin tjetër. Por në 5 vjet kjo vete 50% më pak. Kështu që fitoni ju, fitojnë edhe shoqërit asiguracionit që ulin atë. Sigurisht. 87% në vizita e njerëzve që meditojnë 4 vite në spitali ose të mjeku më e vogël. Po. Në Amerikë, shfrytëzohet se Amerika është pik referuese, prej 400 miliard dolar që i ipen për sigurimin e shëndetit. Po të meditojnë, rraja 4 ore, 1% gjithë popullsisë, zvoglohet 50%, do me tha, kjo lek për smundje. Se i kushton Amerikës më shkurja në punë, sigurimi. Meditimi është ila që i zvoglon edhe në këtë aspekt. Tani të kalujmë pak në praktike. Fraktura. Ne dim që fenomenet janë multifaktoriale. Nuk mund të themi që ekziston një fenomen dhe kjo fenomen u realizua nga një faktor i caktuar. Do me thëmë që Zoti Ramadani kishte një fraktur, meditoj dhe unë gjithë. Tu ka pas dhe faktor të tjerë. Pse? Sepse Zoti Ramadani nuk është një person, në përgjësi, këta persona që meditojnë janë persona me botë gjerë. Janë persona me intelekt, janë persona të cilët nuk kanë vese, nuk pinduan, ushqen, mirë, do flasim edhe me çfarë bëjnë ushqim shumë të zgjedhur. Ata që pinë, po se fillojnë me meditu, 70% vëhet redukimi i drogës, i alkoholit. Ka studim për këtë. Kanë marrë studentët dhe kanë parë që ata që meditonin, në mënyrë statistikore të rëndësishme e themineve, që shumë e rëndësishme që merret si rezultat, që duhet ta përdorësh, ulet përdorimi i substancave abuzive. Absolutisht. Më thënë, ky studim në Harvard. Kështu që unë do të thosha që ky është një faktor, me thëmë, kemi faktorin fraktur, ose dëmë, ose marim vetëm fraktur, dhe faktorin medituës. Medituësi është ky person i cili nuk ka vese, ka gjera tjera. Shumë të mira të cila në ndimojnë frakturën, ose në ndimojnë atë proces patologjik, të themi kështu. Në qëse do kalujmë nga anë e frakturës, do shikojmë që duhet jemi pak më të qartë. Tani nuk është fjala që ne të marim radiografi dhe të shikojmë kjo fraktur operohet. Do e shikojmë, më po e them si koncept, sepse nuk do gjejmë asnjëherë, është relative gjithmonë, nuk do gjejmë asnjëherë atë, si të thuash, zgjidhjen nga kjo. Por, jam shumë dakord që një fraktur duhet mobilizuar. Në qëse do shikojmë pak dhe në internet, ka case report i themi ne, do me thënë shëmbuj, të cilët kam pasur fraktura, kam bërë një medikim normal, dikush ka vënë vetëm një gips, dikush ka vënë një aparat për këtë frakturë, i kanë shtuar meditimin për sipër, dhe është vënë re që koha e i themi ne lidhjes frakturës, ose heqjes problemi, ka qenë dy fish më pak. Në qoftë se mjekët i thoshin që ti do bësh durim 2 vjet, ai pas një viti mund të ketë luajtur dhe me top. Kjo është e vërtet. Me gjitha të, mjekësia është një shkencë pak, jo vetëm e vështirë, por nuk është eksakte. Prandaj, nuk duhet të mbështetemi në përshëmbuj, ne duhet të mbështetemi në përstudime, që të nxjerrim ato rezultate statistikore dhe atëre atë të marrim si bazë. Nuk mund të themi që dikush bëri atë meditimin, në rregull ta bëjmë të gjithë. Me thënë, duhet të nxjerrim në fund të këtij emisioni, duhet të ikim me konkluzione nga ky emision dhe të japim vendin e caktuar të gjithë këtyre mendimeve.
Nga ana, si të thuash, patofiziologike, për të shpjeguar si mund të kënë dikuar, kjo, do me thënë, meditimi tek fraktura ose tek dëmi, ka shumë kanale. Ka shumë kanale që kolegët i thanë me të gjitha ato substancat mediatore të inflamacionit, themi ne, shumë fraktura që është. Fraktura është një ekuilibër, në dëmjet prodhimit të kockës dhe umbjes së kockës. Shtu që gjithë këto substancat që ne na prodhojnë nga stresi, si që janë, do me thonë, do vija në fillim fare ato free radical që i thonë rrënjët radikalet e lira, të cilat janë shumë të dëmshme, na prodhojnë disa substanca që quhen kitokina. Këto kitokina nuk na lënë që të prodhojmë kockë. Dhe kjo kitokin ka veprim të dy fisht. Nga një ran na pengon zhvillimin e kockës dhe nga ana tjetër na rrit osteoklastet që shkatrojnë kockën. Kështu që peshorja shkon drejt shkatrimit. Ne me meditim, do të thënë, janë bërë studime dhe kam parë që meditimi vërtet ul nivelin e këtyre kitokinave. Kjo është aq e vërtet sa që është parë që meditimi ul tensionin, pikërisht për uljen e këtyre mediatorëve inflamator, përdoret në sindrom metabolike, do të thënë, ka ulur nivelin e kolesterolit, ka rregulluar ato valët e ezhes në kokë. Do të thënë, meditimi është një gjë shumë, si të thuash, ndoshta është abstrakte për disa, po ka efekte, ka rezultate që ne shikojmë me studime. Dhe për të plotësuar atë që tha dhe doktoresha neurologe, ai studimi që është bërë me rezonancat magnetike, ka shkuar dhe më tej, tani kemi PET-in, që është që bëhet nëpërmjet pozitroneve, dhe kanë parë që tek murgjit budist, që i kanë marrë këta murgjit budist dhe i kanë vënë në PET, kanë parë shëritur fluksi në lobin frontal. Dhe lobin frontal kush është? Është ai lob që bën dallimin ndërmjet keqes dhe të mirës. Pse mos mendoj unë që edhe fluksin do marrit aty te ajo te ai vendi i frakturës ku me të vërtet organizmi ka shumë nevojë dhe mobilizohet shumë. Kështu që nga një ran jam shumë dakord me meditimin. Nga ana tjetër dua të them që vërtet ky meditim mund të jetë pozitiv, le ta përdorim si ndihmës. Do me thënë, mos të ikim nga ky emision sot dhe themi që hajde meditojmë se do ngjisim gjitha fraktura, hajde meditojmë se do ishim gjitha tumore. Jo, kjo nuk është e vërtet. Ne kemi si ndimës, dhe ajo është e vërtet është sa që sot në botë të gjithë kërkojnë për shumë mos kenë dhimbje. Dhe meditimi është shumë i rëndësishëm në dhimbje, sidomos në dhimbje kronike. Prishin ato balansat që thanë kolegët në mjetë trurit, bëhet ai, si themi, cirkulum viciozum, bëhet një qark që e prish, kështu që truri është përgjegjës për këtë, dhe truri stabilizohet në përmjet meditimit. Kështu, do me thënë, kjo mund të shpjegohet. Gjatë meditimit, ne ndjem dhimbje, zoti Ramadani? Nëse gjatë meditimin ndjem dhimbje, është dhimbja merë si signal, o me shku të mjeku, se, do me thëmë, dhimbje në më nuk e qmojmë ndryshe, por si signal inteligencë, diçka ka bërë një debalans në trupin tonë. Ato që tha doktori, ne veda në kursuem ditë këto, kjo mjekësi që ka është trupi, në marrë me energji, du më tha, zhbalans, debalans i pjesëve të energjisë, që në trupi jënë zhvendosë, pas taj në kinë, ju e thatë shumirë, me një gjelpane prek një qender dhe dhimbja është duket. Dhe me thotë, debalans, në sanskritos për prana, frimarja, dhe me thotë, absolutisht është zhvendosje që i kulibrim në trupin tonë. Në dhimbje du të më marë prapë për sëriti si signal inteligent për me shku të mjeku me kërku ndihma, por nuk do të thotë që mjeku të ahjek në kur marrëm ilaqe, në qëmime ose mjekësi molekulare, atëherë vetëm bëtë një molekule re, por mund të ahjek e dhimbja, por nuk ahjek shkaktaru i dhimbjes. Kurse me meditim, po të ahjek shë dhimbjen me meditim, unë e kum pas shumë dhimbje, edhe me meditim vërtet si ku marrë ato që mi dhanë kundra dhimbjeve, me meditim shkova në atë nivel ku është duk dhimbja, po s'kishte pasoja zhdukja dhe imë sëshkova në nivellin subatomik. Kjo më tjetë shumë e vërtet, sepse një koncept tjetër kush është? Themi që më ngjitë fraktura. Fraktura mund mos jetë ngjitur, është mirë, është gati për të ngjitur, mund mos ngjitur, ka pak dhimbje, por me meditim ne ulim pragun e dhimbjes. Jo, në atë natën e parë, që ne themi në ngjitë fraktura. Që janë disa gjëra që duhet i kemi parasysh. Meditimi prodhon atë farmacinë, aktivizon farmacinë që e kemi në mbranda. Jo, është e vërtet kjo. Prodhon edhe endorfina, sepse një ndër preparate që ne përdorim për dhimbjen
përdimet e forta, është morfina. Po. Dhe pikrisht ajo lidhet me të njëtët receptor, pra endonorfinën mund të konsiderojmë si morfinën që prodhon trupi jonë në dhimbje. Por është provuar dhe me studime që realisht dhimbja nuk largohet, por largohet, si thua, ai komponenti emocional i perceptimit të dhimbjes. Pra, ti vërtet e ke stimulin e dhimbshëm, por mënyra se si e percepton truri është më i pakët. Pra, emocioni është më i pakët ndaj kësaj dhimbje. Është vërtet ajo që tha doktori që meditimi është tashmë i provuar dhe në studime për benefitet e ti. Qoftë në ato që quhet mendje, qoftë në ato që quhet trup, qoftë në ato që quhet trup. Por, është e rëndësishme vërtet që të merret si një terapi ndihmuese, jo si një kundërshtar, jo si diçka që zgjidh gjithçka, por si një ndihmë të cilën duhet praktikuar pa hequr dorë, do me thënë, nga ajo që është objektivisht reale në mjekësi. Ndryshe është një ndim, është alternativ, për nuk është zgjidhja vetme. Meditimi ama mund t'jetë zgjidhja vetme. Ne patëm mundësin të diskutonim gjatë momentit pushimit. Për të parë edhe efektet e mira që mund të ketë meditimi edhe efektet negative. Ka efekte truri negative është, ka, meditimi? Ka patjetër dhe dua të shkoj ka ato, po kam nevojë të sjeroj një dy gjëra pikë pari. Truri është një organ shumë i bukur, shumë i çuditshëm. Mund të bëj, mund të prodhoj kene mënyra reagimi, mund të na nxisë të kemi mënyra reagimi që janë të paparashikueshme. Po flisnim pak më parë për efektin placebo. Ajo që mund të ndodhë kur njerëzit mendojnë se janë duke marrë një mjekim për problemin që kanë, ndërkohë që janë duke marrë një substancë tjetër, mund të jetë një tabletë sheqeri, mund të jetë një vitamin C, një vitamin B, etj. Thjesht ideja se janë duke marrë mjekim. Ideja i bën njerëzit shpesh herë që të ndjehen më mirë. Po kush e ka prodhuar këtë? Një bindje që vetë personi ka pasur tek aktualisht një forcë jashtme. Për mes meditimit arrijet në një bindje tek një forcë brëndshme, tek fakti që ti vetë, një ditë shka që e ke brënda kontrolit tëndë, mund të përdorësh për të përmirësuar mënyrën tëndet funksionimit. Është provuar të funksionoj shumë mirë meditimit tek neurozat, pra për të qetsuar ato gjëndjet e agjituara që mund të ketë vetë organizmi, si rjedhoj e keqpërshtatjes, si rjedhoj e të mësuarit të reaguarit në mënyrën e gabuar ndaj problemeve. Por është provuar që të mos funksionoj aq tek çrregullimet e personalitetit. Gjë që do të thotë, tek funksionon në rastin e një frakture, kur ka disa komponent që kanë quar këndihmesa për trajtimin e frakturës, kur marim vesh që dhe janë përdorur ma dje mjekime për të larguar dhimbje në kështu merat, ne kuptojmë që është një trajtim në global, një konglomerat për pjekjesht të cilat kanë quar në një rezultante finale. Meditimi po thonim që i bërë në mënyrën e gabuar mund të qojnë dhe në rezultatet e gabuar. Kur themi meditim në mënyrën e gabuar? Flasim gjithnjë për elementin trajnim. Nuk mund të ulesh dhe të bësh meditimin tani se dëgjove këtu emisionin dhe thua që nga një gjë shumë e mirë dhe mund ta aplikoj tek vetja. Ne do të bëjmë një trajnim, besoj, nuk e di skaletën, por do të shkojmë në disa elemente kryesore. Duhet harruar ama që ka meditime të formave të ndryshme. Qëllimi i meditimeve mund të jetë i ndryshëm. Ndoshta ai që do të provojë Zoti Ramadani sot do të jetë ai i qetësimit të mendjes, i zbrazjes nga mendimet. Po ka të tjera që kanë për qëllim, për shembull, të një çlirimi nga një lloj problematike të caktuar që mund të ketë personi në një moment të dhënë, që është një mendim më aktiv, një meditim më aktiv. Një tjetër lloj meditimi që unë e përmenda edhe pak më parë mund të jetë i arritjes së një vetë aktualizimi. Format janë nga më të ndryshmet. Ama e përdorur në mënyrën e gabuar, një meditim mund të çojë në një gjendje disocimi, shkëputje nga realiteti. Ti të fillosh të mohosh që ke një problem kur problemi është aty ekzistent. Ti të përpiqesh që përmes meditimit thua, "Ok, tani bombat le të bien, unë do përpiqem që të qetësohem me veten time dhe të ndoshta të ndodh më mbrapa." Në fakt, siç po diskutonim, në jetën e përditshme, është e vështirë që ti lësh problemet e vogla, këto frustrimet që na vijnë nga të gjitha anët, që nga problemet me ujin e me dritat e deri tek problemet e trafikut apo problemet e çmund të jenë familjare punësore, për të qenë me veten në mënyrën më komode. Luksi për të qenë me veten në mënyrë komode është shumë i vogël. Kështu që
e përdoru në mënyrën e gabuar mund të të bëj, si që u thash, një lloj disocimi nga problematikat, mund të të bëj që të kalosh deri në një lloj jete të veçuar, vetmitare, ku ti kënaqësinë tënde e merë duke undar, duke u shkëputur me ato që janë lidhjet e tua me botën. Ndodh kështu, zotë Ramadani? Sepse ju keni shumë vite që përjetoni meditimin. A mundesh të izolohesh nga bota? Po, si të mbasfare të kuptojmë se askush, nuk po thot që tër ditën do të meditu, një, meditimi nga këta shkenstartë ose nga këto studius preferohet 20 minuta në mëngjes, deri në gjysmore, edhe pas dite. Do më thot dikun, masi gjohme, filloj meditimi 20-30 minuta, pastaj fillojmë e ndim vetën të lodhur nga të menduarin, nga hallët që i kemi të përditshme, nga rrethanat për mos u adaptu, gjithë ato që ai tha përsërisht ekzistojnë, por meditimi i zgjedh nga ky aspekt, se mendja qetësohet, truri jet pa hormone stresi. Prandaj ne rifreskohemi për të zgjedh këto situata që na krijohen. Po të themi ne tani mbyllni syt, plëpytjen duke u bërë kështu edhe në vende ku po qëndroju në këto ditë në Tiranë, po ti ke thot mbylli sytë edhe gjithka. Jo, mbylli sytë 30 minuta të themi, edhe para dite, mas dite, pas taj truri është aktiv. Truri është i qetë dhe mundësit potenciali jenë shumë më të mëlaja për mi zgjithë situatat që na kryohen. Po më bashkësisht, nëse s'kem drita, që është pyqje shumë interesante, si e zgjedh problemi meditimit. Do të thotë, meditimi zgjedh permanent nëse meditojmë dhe meditojmë në mënyrë kolektive, në Tiranë të themi, atëherë truri i tiranasve është shumë i zhvilluar, shumë në këtë tru ndikon te udhëhecit tonë, kjo qetësi, se profesori thotë, nëse shkon, është vetëm valja që ekziston, dhe atëherë vedia e të gjithë njerëzve që nuk është të thonë në gjithë me meditu, absolutisht është merë me madhe. Dhe kjo vedie zgjedhë problemet e dritës dhe ujtë, zgjedhë problemet e ignorancës që i kemi ose të erët të mendjës. Kështu më thonë në mënyrë figurativë është shumë thjeshtë, por absolutisht du me thonë, kur kam unë probleme, si menager, si lider i firmes time, atëherë unë e kumë provu vetë në firmen time, problemet që nëzirë se e kumë bërë një zhvillim ose në anglisht upgrade sistemit nervor dhe ky sistem nervor që faktikisht është truri vetë, ka mundësi mi zhjith problemet ose situatat që nga kryohen, drites, financave, të shëndetit e tjera. Në me thonë, meditimi është zhjithje pëse ngrit vedijen tonë, truri punën aktiv, ne me qetsin tonë, nuk smuhmi, se duke provu mi zhjithë të situata që ne kryohen, nëse nuk i zhjithë në prapë të stresuar, prapë stresi rritet në mënyrë eksponenciale, dhe kjo ura, nëse është trupi jo, një ditë thehet, një ditë nuk thehet vetëm ca fraktura, por krejt trupi është në problem. Jo, problemi i trafikut me meditim dhe mund të zhjithet, po këto problemet madhore që mundja jonë unike, e bazuar në një mendim të ndikojnë në instanca më të lerta, do ishte gazeti emitizuar idealistike. Komunikimin distancë ekziston në fizikën kuantike, që do të pa u bë këmbimi signalit, se fotoni është këtu dhe është do ku në univers njëjtën kohë, kur ne e vrojtojmë, e aktualizojmë dhe e përjetojmë dhe e shofëm. Do me tha, komunikimi këto që Einsteini e ka quajtë, së më kujtohet me çfarë emri, dhe sot ekziston. 60 trilion qeliza tona nuk e mbejnë signal për të përjetu dashurin, për të përjetu dhimin. Një qeliz nga smote, gjitha jënë të informuar se diçka nuk është në rregull. Një qeliz? Ne e kemë komunikim pa ndrimin e signalit. Në fizikën kuantike njihet kjo, ose shpesher në ndodhë telepati, të dikush ke mendu në atë sekund ka thirë. Mirë po nuk e din ku ka qenë ai person, ka thirë. Në me dhe këto fenomenën fizikë kuantike dhjen, pa ndrysh signali komunikojnë. Edhe në nivel subatomik, po edhe në nivel njërzor. Në me dhe truri jonë, nëse i kemi
miliarda ose 4 lion lidhje është rrjeti më i madh se gjithë rrjetet e sistemeve telefonike sot. Ka një të vërtet bazike që do doja ta përcaktoja këtu. Është i vërtet ai skepticizmi me cilin mund të shihet, un po e thres një gjë të mirë dhe a do mvijë ajo gjë e mirë kur nuk është në lidhje me mua. Ose e varur drejt për drejt nga unë. Është libri sekreti do na flasë. Është libri sekreti që në një farë mënyrë ka shpjeguar këtë. Un dua ta shpjegoj në terma të thjeshtë fare divulgativ psikologjik. Një qasje ndaj një problemi në mënyrë pozitive e ndihmon në zgjidhjen e problemit shumë më tepër se sa qasja ndaj problemit në mënyrë negative. Dhe unë e quaj situatë e krijuar. Thënë më thjesht, në qoftë se unë mendoj se dikush më ka inat, e mendoj unë këtë gjë, ka mundësi shumë të madhe që sjellja ime ndaj atij personi të jetë atill, pavarësisht se çfarë energji është duke tërhequr, po bëj thjesht një shpjegim pragmatist psikologjik të përthjeshtuar. Ka probabilitet që sjellja ime ndaj personit të jetë me një vëmendje shumë më të lartë për të kapur sinjalet negative që më vijnë prej tij. Në momentin që kap sinjalin, bëj një lloj përforcimi të asaj që ishte profecia ime vetjake, a vërtet më pas ka inat. Dhe përjetoj rriten gjasat që edhe unë në përgjigje të sillem keq ndaj personit. Personi që nga ana tjetër është pala e dytë dhe gjë s'di asnjë gjë nga ky konflikt i brendshëm që ndodh brenda meje, kur sheh një sjellje negative, ka shumë probabilitet që të reagojë në mënyrë të përshtatur. Përjedhoj kemi që ne ata që kemi iniciuar gjithë procesin dhe që kemi mbledhur atë që populli do thoshte kemi korrur atë që kemi mbjell. Në rastin konkret dhe kjo, një qasje ndaj universit, e cila do ishte më optimiste, një këndvështrim më optimist për jetën, do të bënte që të shijoj ato të mirat që të vinin, shpesh na ndodh që të mirat i minimizojmë, gjërat që arrim të themi okay, këtë fitova, çfarë do marr tjetër, dhe të kemi një qasje me alarm ndaj të këqijave që na ndodhin. Alarmi në vetvete të pakson probabilitetin për ta zgjidhur problemin kur të bëhet mënyrë jetese. Andaj mund të kemi një lloj shpjegimi kështu të përthjeshtuar se si valët pozitive të të menduarit mund të sjellin në zgjidhje të problematikave. Po dëgjon. Unë do të thosha komunikimi se secili jo lokon edhe probleme specialitetin e vet. Unë kam faktin përpara dhe fakti që shëndosh është goxha mirë, është Kogja. Ne po e shikoj. Në Kosovë kogja do të thonë nuk është shumë mirë. Shumë mirë. Kogja. Unë jam nga jugu. Në anë tjetër kam një libër ku 99% e mjekëve ju kanë thënë që të operoheni. Apo jo? Po. Unë i kam dy emra, domethënë profesorët e Universitetit Ljubljanës, tre prej tyre, që njëni ishte antari akademisë Kokërdhoka për Provione, unë e pyeti kush janë dy emrat më të njohur në botë, edhe i kam shkruar dy, të dyve ju kam thënë si di. Mund t'i njoh po ti lexoj. Po e lexoj njëri është në gjerman, po është me emrin mbi emër dhe i kam përgjigjet që pa operacion nuk kryhet. Okej. Okay. Je dua pari justifikoj njëri ose doktor që ishte optimist. E ka ndryshuar pak koncepti i ortopedisë. Ka ndryshuar jo pak, po ka ndryshuar shumë dhe përpiqemi ta ndryshojmë shumë dhe më shumë, sepse gjithmonë bota zhvillohet, kërkesat janë më të mëdha, mosha arritet, ne jemi detyruar të bëjmë metoda minimale për të realizuar qëllimin tonë, në rastin tuaj për të lidhur dhe për të stabilizuar këtë fraktur. Kështu që, në dhe mendimi, besoj se mendimi i të gjithë këtyre mjekve që ka thënë të operojnë, ka qënë një operacion i vogël, gjysëmore, të vendosim në mënyrë me metodat tona më të reja, se do e mbaroj dhe do i bëjë 2-3 pyetje që të kuptojmë si ka qenë gjendja. Do vendosim këto materiale tona, do e fiksojmë të frakturë, do jemi të qartë dhe të bindur që kjo frakturë do lidhet në mënyrë anatomike, që të jetë funksionale kur ju të bëjani mirë, kur ajo të ngjitet. Kjo varet nga personaliteti frakturës, mund të ketë qenë vetëm një kërcim. Por që një lineare e vogël që kërkon vetëm për shumë qetësi. Por jam shumë dakord me mendimin që pse, sepse ju do ngriheshit ditën e nesërme, ose ju juve se ju jeni i ri dhe jeni shumë aktiv. Por një 90 vjeçar që ne duam ta ngrim ditën e nesërme sepse do na bëj të gjithë komplikacionet e mundshme, qoftë nga patologjike, qoftë lokale, qoftë të lidhura me çfarëdo lloj problemi të moshës. Kështu që ideja e mjekëve ka qenë që bëni këtë, që të ngrihen ditën e nesërme, në riabilitimin nuk do jetë më 3 muaj në një pozicion të caktuar dhe unë nuk e di çfarë pozicioni keni marrë gjatë meditimit. Ju kur bët këtë pozicion, kishit një pozicion të caktuar,
lëviznit. Zakonisht si meditoni. Si meditoja, do me thëmë, si meditoja zakonisht dhe si meditoja ty në këtë periur të frakturës. Kisha pas deshtir shumë me zgjat ty, për thyrja ka qenë shumë e madhe. Do me thëmë, ka qenë mbrendësi, mjekë të më kanë thë këto, 5 rrezike, 5 orë e gjysë dhe 7 orë dhe zgjat operacioni, do tjetë mundësia, ju dini ma mirë, që duke shkue në 5 orë me artej të veni ku e thyjë, po shumë thyrje në 3 pjesë, do mund të infektohet ashti dhe vdekjen e kini sigurt. Unë për thëmë që më kam thamë. Pastaj, një nervë, që nuk e di si quhet, mund të dëmton dhe kur nuk do esni. Atere, me këto që po më thoni, keni pas fraktur të acetabulit. Po, fraktura ka qenë në 3 pjesë, kjo mbrendësia, legeni, ka qenë një thyrë dhe i dislokuar, dhe me thë dhe të gjithë dhe kanë morë gotën, për nëse kjo thyrë, se kjo ishte forma, si do t'i bish me meditim? Kjo ishte, në fizikën kuantike është mundu se shkojmë në nivele energjitike pa kufi, edhe me aktivizujmë inteligencën. Me fizikën klasike të Newtonit, kjo është grimës dhe nuk mund të ngjitet pa vepru forca. Forca është dora mjekut. Në ma natyrë ngjit gjithçka. Problemi është si do në ngjisi këtë, sa mjetë cilësit dhe sa këtë duat. Unë e këmë qenë në një pozicion i shtrirë, i palje vizhë. Për sa këmë? Për mjekëtë më ka tha, nëse provon shko 3 ditë, se kur t'i bëjsh 13 ditë, ashtë i fillon më rritë dhe pastaj komplikohet 300 herë ma shumë. Unë e këmë shku, këmë najtë atëherë, ose a i spjegimi tjetër, 6 javë ditë nuk u zëmë me levizë. Kështu më ka tha. Unë e 10 ditë këmë shku në pishin, këmë në tue. Edhe këmë fillu nga dalë me levizë. Dhe mas 6 javë këmë shku edhe ka qenë krejtë në regullë. Fotografia egzista. Ka përjashtimin në mjekësi, nuk diskutohet që ka përjashtimin. Nëse një njëri shërohet prej kancerit, fenomeni dhe potenciali i mund shumë është të qenja njërzore. Si ta bëjnë fenomen? Nëse një thyrje tilë ka ndodhë, në gjithë du me thonë, të gjithë ne e kemi mundësi, a mund të aktivizojmë të gjithë ne, po bisedojmë sëmë. Të bëjmë pak shaka? Propozoj që ta botojmë rastin tuaj. Se kemi shumë pyetje sot për rastin tuaj. Rastin tuaj vetëm rastin se për na ka ndonjë punë e lidhjes frakturës. Kjo thirrje ai shikojmë. Do ja shikoj në libër, do shikojmë. Dritan do kthehemi prapë te ju. Gjitha këto do të kam shumë kënaqësi. Unë dua t'ju tregoj një foto, dy foto kemi sonte për të treguar. Një foto të pa regjia do doja e të ndrojmë pak sepse kemi ngelur të kalojmë çik. Do të gjejmë një kompromis se këtu kemi të bëjmë me një që mediton dhe me mjek. Kështu që do jetë vetëm alternativë se po tham që zgjidhet vetëm me meditim, mjekët pastaj mos e tham. Atë e tham. Edhe unë po tham. Jo, mjeksi sot, ajo që është zhvilluar 300 vjetë dhe shkenca, jo vëtë mjekësia me ligjet e Newtonit, që është një formull që forca, masa dhe nëzitimi, dhe është një formull tjetër që është në liber e Einsteinit, që është energia, masa dhe që në katro edhe shpecia e drites në katro. Du me tha, me ligjet e Newtonit do të një forcë. Operimi është forcë, do të mekanikë. Kurse me ligjet e Newtonit është intention, synimi me aktivizue këtë energjit mundshme për t'i realizua të që ka synojnë. Po nuk ka nevoj fort. Atëre, sënë do kalëmë në një plan tjetër tani, sepse kemi shumë për të folur, sënë do në kam shumë pyetje për t'i bërë zotit Ramadani. Dërko regjia do doja të më tregonit, kemi dy foto sënë, shumë të interesante. Kjo është një foto që në i ka... Unë e javë këmë do, po, mësë me zbulim sekretit. Ja, mund të shikojmë dhe aty, po. Qëfar është kjo foto? Më keni thëmë vetëm kash, ajda duat që ta prezentojmë të foto, se qëfar do në thoni është surprizë? Tani të gjithë ju këthe, nuk jo foto, grafio bë para, më të themi, para 20 vjetën në Harvard, ju kanë të regu studentave të biznisit, 20 vjetë, po ma pak, nuk e di i sakt, dhe detyra studentave ka qenë mas 10 sekundave, ose pëthejme adhe në 20 sekunda, me pa, qka shifni në këtë fotografi? Qka shifni në fotografi? Shofim një plak. Një plak, oke. Sa vetë shofim plakën? Më thonë nga regjia që shofim a i barë dhe thonë është një zogë. Një zogë? Po. Një kërë është variant i tre. Edhe treti.
Tani unë do t'ju tregoj çka është. Kjo është një teknik projektive, është testet projektive janë shumë nevojshme për. Kohë 20-30 sekunda ta shihni dhe tregoni çka keni pa. Për me shpjeguar krejt fenomenet që kanë folë deri tani. Po, optimizëm. Kush po shef flak? Pyetja. Kush po shef flak? Kush po shef flakën? Flakën. Një gruat moshuar. Një bash, unë e shikoj. Bash të rret shtrir. E po, shikoj të rret shtrir. Dëgjoni profesorin çka se. Të shtrir. Se tani do ta shpjegoj pse e shef vajzën e ri. Shikoj kokën do. Po, jo, jo, mos e shpjegoni, lutem. Ku shef, jo, ku shef vajzë tre. Unë shikoj një gruat flak. Ju ishini dyja. Po. Është një flak, mund ta më nisni sami. Po, po. Vajzë re, sa jeni për vajzë tre? Vajzë re. Vajzëre. Sa veda ngrini duar, sa veda janë. Vajzëre. Vajzëre. Profesori ka... Ere. Vajzëre me një mendim në flakur. Doktori, që përshë? Ka që fillon duke meditu. Në rastet të tila, çfarë shikon e shikon në fillim? Jo, vetëm këto çka është. Po, po përdor. Shikoj, po shikoj, e shikoj në fillim. Jo, le fotografi. Një fytyrë pak e kthyer, që mund ta përfituroj që ka një qerpik, më duket fytyra e saj me flokë. Ja, është flak atë. Unë shikoj plagë me shamë. Jo, është flak. Po gjithmonë jam të relativiteti. Unë për mendimin tim është erë. Jo mendimi, çka shef, jo më menduhet. Atë shof, të rën. Domethënë, të gjithë jeni të mendimin se të njëjtën fotografi ekziston plaka, edhe kjo është realiteti edhe e reja. Varet ku fokusoni, nëse ajo që shihet plak është goja, atë nëse e shihet kjo via o goja saj, atër den plak. Nëse merë një që gjerdani saj, varën nga kondi që përveshtroni, atër delere, një vajzë 20 vjetë, dhe kjo fotografi e ka një humor mrapa, se është edhe vjera edhe nusja, varët kush e shef. Prandej, pytja është, kush për krijon këtë realitet? Kjo është qëllimi i kësaj fotografie. Dhe prej kësaj fotografie në shpjegun botë paradigma, qka është paradigma? Shembull. Po, paradigma është fjalë greke, radika greke. Ne në Shqip e përdorim perceptim, po paradigma i ka disa fjalë mrena, mas pari shofum, që kur tani, pas taj filloj me mendu, pas taj filloj me interpretu, pas taj interpretimi veprojmë. Nëse shofum plak, qka e shkon menja? Ljargo frisaj, gjithë njerë se kërkush dhenë, se duke që 80 vjetë absolutisht. Nëse është e re, me njëherë, mendime tjera, veprime tjera, mund të atrasëm, profesori mund me thimë kafe, ndarkë e tjera. Dhe me dhe. Qërë me gjithë e shtirë. Qërë me gjithë. Pa thamë dhe humor. Po pa tjetër. Vashti shka shofum, mas pari shofum, pas taj mendojmë, pas taj flasëm, pas taj veprojmë, edhe këtu banë shprehi, shprehia bët karakter e tjera tjera. Këtu me tha, me një fjalë është paradigmë, qka shofum, mendojmë, ose perceptim. Pytja tani këto mesis sharun, kush pe kryon këtë fotografi? A ndodhin në fotografi, për shumica e njerëzve që e shofin botë këtë fotografi, kjo spjegohet edhe në biznesën, së psikologi, thojnë plakë. Ajo goja atë është plak, po shumica këtë në Shqipëri, do me thonë vitaliteti jujve dhia, qenë ka ma vitale dhe pa prejtë. Do me thonë, asgjë në fotografin nuk ndodhi, por vedia jonë e ndronë fotografin. Pra ndej, këtu murë, fjalla paradigmë, se ne faktikish nuk është bota ashtu si është jashtë, po ashtu si e mbrenda. Dhe për mu spjegue kjo që kur gjësë është objektive, që Kanti e vonoj librin e ti për arsye e pastër, se nuk i kishtë e kjarë që vjen me antë meditimit, dhe po ta lexoni, është libra 300 vjetë të fundit e shkruar, nuk ka liber që mendja e njerët në 300 vjetë të fundit, ka shkru për filozofi, ose për përsetim, ose për paradigma, që a egziston bota objektive, apo si mas tina kriterët që ne e shofum, atëre erdhëm në përfundim, dhe a ju bindve që bota jashtë, është ajo që ne e kryojmë brenda.
dhe e vonoi librin arsye, kritika arsyes së pastër, por në gjendje transcendentale erdhi në përfundim dhe po ta lexoni këtë libër se në gjendja transcendentale krijon ashtu atë objektin e krijojmë ne. Vedia jon, bota nuk është ashtu si është, edhe këtë pat probleme dhe Einsteini, dhe u bë konferenca në Kopenhagen, se Einsteini tha gjërat e vogla i bëjnë ato brinçat i bëjnë. Niels Bohr e Max Planck edhe Heisenberg i tha, jo zotri, çka flasum ne, çka shofum ne, dhe eshtin vrojtusin, ose observusin, ose kë, ato çka she, që e krijon realitetin. Prandaj edhe një herë, këtu fillojnë ndryshimet e paradigme dhe u bën nami me, duke thonë, në biznis, një pa ndru paradigma, da nuk mund me krijue gjëra të reja revolucionare. Kemi dhe një fotën tjetër. Vedia e krijon objektin. Objekti pa nesë ekziston. Edhe një, jo vetëm vedia, por pa vedia. Dhe kryesisht këtë lloj fotosh që përdoren janë teste projektive. Njerëzit projektojnë diçka nga vetja e tyre. Nga vetja, mënyra se si perceptohet një objekt i cili përgjithsisht është i paqartë, nuk është fort lehtësisht i lexueshëm, varet shumë nga mënyra se si ne perceptojmë atë objekt. Nëse flasim për dy fenomene, flasim për ndihmë dhe perceptim. Nëse ndihmi varet shumë fort nga pesë shqisat tona, sepse është thjesht marrja përmes shqisave informacionit, perceptimi është interpretimi që i bën truri ynë këtij informacioni të marrë prej shqisave. Mund të jemi dakord të tërë këtu që nëse pyesim sa është temperatura këtu në studio, do të marrim shifra të ndryshme. Disa mund të thonë që është freskët, disa mund të thonë edhe që është vapë, sepse është mënyra se si vet organizmi i gjithë secilit është duke projektuar një gjë që për të cilën ne të tërë shqisa jona e kap në të njëjtën mënyrë. Ky lloj perceptimi mund na ndryshojë edhe të parën e realitetit. Dhe ne ke ky element mund të lozim dhe mund ta bëjmë realitetin tonë më të bukur. Kemi edhe një foto tjetër, po që besoj për pak dhe humor. Kjo më duket duhet të na japë një përgjigje zoti Kastriot. Po, në media në shkruar këto kohë të fundit kemi parë një karikaturë. Pra zoti Kastriot godet me fotone. Të bërë nga Bujar Kapexhiu, apo jo? Po. Si goditet me fotone? Unë isha në një mision tek ABC-ja dhe u bë një pyetje, domethënë dhe unë me gjithë shakaje, por duke përdorë edhe një koncept që është i fizikës, i thash, unë vetëm godas me fotone. Ideja ishte që unë ndriçoj. Pra, domethënë praktikisht mënyra se si i shikojnë objektet është që ti godet me reze drite, vjen reze drites, do më thëmë për plaset, këthet, dhe ti prandaj e shikon objektin. Në qofë se ti nuk e këtë mundësi, ti e nërësirë. Pra, gjithë ideja ishte që unë kërkoj të ndryqoj një fenomen, një person, apo edhe në mënyrë simbolike dhe një mendim, vetëm duke e goditur me fotone, dhe këtë jetë mundësi që ti të shikosh. Ti mund të shikosh si pamje jashtme, por mund të shikosh edhe si pamje e brëndshme. Unë në mënyrë metaforike e kisha fjallën që unë duke goditur me fotone e shikoj dhe çfarë mendon, dhe për më tepër kjo ka dhe një të mirë tjetër, duke ndriçuar me fotone një mendim ose një figur ose një pamje, nuk e shep vetëm ti, po e shikojnë dhe tjerët. Pra ti e nxjerr nga terri, domethënë diçka që mbahet në terr, dhe sidomos për mendimet në mënyrë metaforike është shumë interesante. Për shkak të punën politikë që ti të ndriçosh mendimet e dikujt tjetër që t'ia bësh të ditur edhe të tjerëve, dhe natyrisht këtu fillon dhe pastaj dhe le ta themi thonjza dhe loja politike. Në Shqipëri kemi shumë prandasi nga ana politike nëpërmjet meditimit. Çfarë mund t'ju këshillojnë politikanët? Kjo ndriçimi që edhe në leksionet e demokracisë është transparenca, ndihmon që njerëzit të kuptojnë më mirë, domethënë çfarë mendojnë gjithë njerëzit ose çfarë mendon dhe leadershipi, dhe është elementi më i mirë që ti të marrësh vendime, domethënë duke bërë atë që quhet transparencë ose ndriçim, domethënë edhe për sa i përket dhe ndasive, është mirë që të bëhet transparenca dhe duke i parë domethënë më mirë fenomenet, ndasia është një nga këto fenomene, ti mund të marrësh vendimet e duhura, sigurisht në bazën e perceptimeve, sepse edhe ndasit i perceptojnë në shpeshherë në mënyra të ndryshme, dhe
prandaj edhe ka partitë ndryshme politike, ka mendime ndryshme, dhe në bazë të këtyre, pastaj do t'i reagon, dhe reagimi është tek zgjedhjet praktikisht. Dhe duke qenë më i qetë, edhe mund të bisedosh, edhe mund të zgjidhesh. Nuk duhet të thisja shpar për shpjegimin që donte të bënte zoti Ramadani, lidhur me në qoftë se gjithë qyteti është duke medituar, domethënë. Kjo ishte shumë interesante. Unë a di pse po m'pëlqen se mbas pari gjuha erdha në këtë kohë dhe çka mësoj unë si e interpretoj sikur atë fotografinë tjetër. Mbas pari gjuha e një politikani në rastin e juaj edhe një fizicistit më nuk keni zgjedh fjalë shumë të rënda. Po. Nuk ka ndru për herë parë, po mendoj në këtë rajonin ton, ku në botën shqiptare, të përdor një, edhe një fizicien, po në këtë rastin tjetër, po shë që është përzime politik, fjalet ndryqim, fjalen foton, ajo mundësia për me ndryqu mendjen, se thash absolutisht është me meditim, kurse e mira e kësaj punës, si mas mendimi tim, është që ka fillua një ndrim kuantik dhe fizika kuantike dhe çdo fenomen tani në të ardhmen, po që se fillon më spjegue me anë të fizikës kuantike, unë mendoj që do zgjidhen gjitha ose shumica e situata ose probleme që i kemi duke ndryquë mendjen. Pa më varësish kështë. Ne, profesori di ma mirë, po qka, kur, nuk pajtohem të është avet me fjale godas, jo, po është e mitim figurativ. Jo, doja thoja vetëm këtë, i vetmi gabim që ka bër Bujar Kapexhiu është i fjalën godas nuk e ka futur në thonjë. Unë kjo nuk e di kush e ka bër, por nëse unë e shoh këto fjala godas fotonet ju e dini, për këtë ndoshta zgjon më gjë, emitojnë fotone dhe çka ndodh? Ky që i pranon ka dy mundësi. Ose risim. Po, shkon në nivel më të lartë energjetik, ose vjen në nivel ku stabilizohet, nëse përshponim me gjuhën kuantike. Dhe me tha, vetë e mire e smires është që për herë të parë, nga politikajt, shqiptar, kanë fillu me përdor fjallën, foton, e jo, ato prapo vinë të ligjet Einsteinit, që me energji, me synimin tonë, mund të ndrojmë gjendjet që ekziston dhe eksitojmë ato që e pranon fotonin edhe vetë këj që emiton sukën kur gjo. Në me thoa këtu jenë fitus, vin ose fitus, edhe ai që e merë këtë foton edhe këj që e lëshon. Nëse politika shqiptare fillon me përdor fjalë, se nëse thuhet të qka ka qenë e para për me spjegue univezin në Bibel e ki fjallën shte parë. Unë e kam përvoj pa ka shumë njerë që i merën me politikë edhe në Kosovë, dhe fjalla, mendimi im, është kryesorja që në politikën aktuale dhe ndranë. Dhe sa ma shumë përdorë ndryqim, fjallë ndryqim, dhe emitim, unë mendoj që mendja e potenciale e këtyne njerëzve dhe ndryqohet dhe fillon zgjidhja e situatave ato që dëshirojnë shqiptarë. Do shpjegoja pak të lutem, domethënë lidhur me atë që thash parë, nëse gjithë qyteti po mediton. Jo gjithë qyteti. Domethënë fizikë kanë marrë në rraja katrore e 1% të popullsisë. Po, nëse një pjesë e popullsisë 350 vet, po që se meditojnë në Tiranë në mënyrë permanente dhe në grup, këto val rriten në mënyrë eksponenciale dhe shtrihen, se edhe tash kur po flasone, çka është val, po kjo val nuk shkon te njëri, shkon te gjithë. Edhe valja zërit shkon të njëjtë në kohë të gjithë, po të kenë edhe 1000 vet, të gjithë e marrin këtë fjalë. Edhe fjala meditim ose meditimi, gjendja meditative, kjo gjendja qetësisë shpërndahet në të gjithë Tiranën dhe kur të gjithë fotonë e marrin, të gjithë ndriçohen. Por nuk do të thotë që të gjithë duhet meditojnë njëjtën kohë, se po ti thua të gjithë meditojnë pa mundur. Po të bëjmë grupe që këto po provohen në përbot. Edhe tani mund t'i thëmë edhe këto. Jënë provuë në Washington para, do shta vitet 84, po ju në ndimar... Grupe meditative, krimi kara... Ju në ndimar në duaj... Meditojnë të gjithë, po. Nëse meditojnë në njërë kolektive, do më thotë... Në njërë kolektive. Absolutely. Meditojnë në njërë të cektuar, apo edhe në menë gjësit vinë punëtor, fillojnë mi mbjullësit, 20-30 minuta, s'ka telefon,
edhe pasi të shkojnë të shtëpia, para se të fundon... Në qoftë se do meditoni në mënyrë kolektive, temi, nuk po themi numrin... Në parlament. Në parlament sloven... Në qoftë se votuesit e Tiranës do mendoni në mënyrë kolektive, nuk po e themi numrin, le të jetë paga shumë... Le të jetë Raja Katrore, le të jetë 365. Po, themi, në këtë moment, ata që merë me politikë, pra që... Marim vendimet, përveç mënyrës që shpjegoj zoti Ramadani në përpjesë shpërndarjes, ata internet. Kanë përballë tyre njerëz që po meditojnë, të cilët janë më të relaksuar, janë dhe më të mençur, kështu që praktikisht kjo i detyron që të fillojnë ata të meditojnë për të marrë vendime të cilët përputhen me një grup tjetër që është më i ditur, më i mëndër. Kjo është një çështje shumë interesante. Unë do t'ju kujtoja një tjetër që përdoret gjërësisht nëse keni vënë në re nga liderat e vendeve perëndimore. Në raste katastrofash natyrore, mund keni dëgjuar shprehjen le të lutemi së bashku për familjet e viktimave. Ç'ka kuptim ka kjo? Mund mos jetë aq meditim, s'është e thënë që të jetë fjala meditim në mes, po ka një lloj energjie, një lloj tendence për të përcjell një lloj energjie që ndoshta jo e shpjeguar në terma kuantik, po e shpjeguar në terma njerëzor, do t'i bëj familjet e viktimave që të ndjehen më mirë se e din që ka disa të tjerë që po bëhen bashkë me këta. Dhe do t'i bëj ata që janë duke u lutur të ndjehen njerëz më të mirë sepse po njësohen me njerëz që po vuajnë. Sikur në këtë sens ta kapim, mund të kuptojmë në një figurë, në një mënyrë pak më figurative, atë prirjen të mirën që mund na vi nga të menduarit pozitiv, qoftë kjo në grup apo jo në grup, për të dalë pak nga humori dhe për të kaluar në... Kështu është organizuar edhe mëngjesi i lutjeve, që bëhet para shumë. Patjetër, ne dhe po diskutonim. Pra, tendenca është për t'i bërë njerëzit bashkë drejt një fëmijëre të madhe. Atëherë këto zhurma që ne do të marrim frekvenca zhurmash, kur do të mas pari qetësohen vet parlamentar dhe absolutisht vendimet do të jenë në ekuivalent me kërkesat e aty në që kanë zgjedhur. Ose mund të bëjmë ndryshe, po të mediton Tirana ose Shqipëria, politikaj tonë absolutisht do të kemë pikim, do sillen ndryshe, do të flasin ndryshe, do veprojnë ndryshe, edhe do të destinacioni për çka jeni të obliguar me i qu shqiptar, do të jetë shumë më mirë. Zoti Ramadani, çfarë është misioni për ju? Dhe është njësoj misioni me qëllimin? Jo, misioni dhe qëllimi nuk është njësoj se qëllimi vjen nga niveli mendor, kurse kur thojmë mision, atëherë inkorporohen ose inkuadrohet edhe shpirti si komponent. Në më thonë, nëse ke mision, nuk mund me thonë Nona Teres ka pas qëllim, ka pas mision me ndihmue, ka pas, kur politikajt tonë ose lider tonë kanë mision, atëherë prap vim të ajo flasin ndryshe, veprojnë ndryshe. Po synimi... Se i ka komponentën shpirt, trup dhe mendje të inkuadruar. Kur thëmë veç qëllim, është veç mendje, vetë mendja. Dhe, më të thomë, zdi cili prej presidentëve Amerikanë, për ndu këtë Reagan e din, një dit i mbledhët, vendime tona nuk jenë regullë. Pse? Po marëm vendim veç nga mendja, e këna harru shpirtin. Ka, du më thë plët në gjarje, kur një shtetë ka bënë ndryshimet e paradigma, një politikë dhe gjithçka ka marrë kohë tjetër. Synimi çfarë është në vetvete? Synimi është... Dhe nga rrjedh fjala synim, sepse kemi biseduar sot dhe më tha diçka shumë interesante. Nëse kur meditojmë, nuk thojmë peqes qëllimin, po synojmë, intention, do më tha vjen nga mbrenda. Njeri, kur thojmë po i mbyllum sytë, atëherë mund me thë po me synë mbyllë të hapur, këna orë kështu. Qëka të bëjmë me sy mbyllur? Pytja është edhe shkencërisht, ne kemi edhe një sy tjetër, dhe kjo me antë meditimit hapet, është syri mendjes, ose qakra e mendjes, ku ne shofum me syrin e mendjes, që me këta dy sy i marrën vetëm valët elektromagnetike dhe valët elektrikë dhe kimin tru dhe shofum fotografit. Kurse kërë hapëm syrin e mendje, e rritëm intuitën me synimin kërë duka arë në gjendje meditative. Duma dhe hapët syrin e mendjes. Ka universe paralele? Nëse fotoni gjindët, po fjasë në prezencën e këtu dhe gjdo kënë tjetër në univers, atëherë këj fotoni mund të egziston edhe në univers dhe egzistojnë edhe universet paralele.
Folëm pak më përpara për vdekjen dhe ju e thate përkufizuat shumë shumë bukur, pra është një mënyrë tjetër për të rijetuar apo jo. Vim pak tek përtrije jetën. Vim pak tek teoria e rimishërimit apo rikarnacionit. Sepse ndoshta disa prej nesh nuk e din çfarë është rimishërimi. Dhe si e shpegon, si shpegon për mjetë? Me fizikë kuantike, thash që hapsira ose shpirti, ose fusha unike ka qenë, ose zoti, ose unë, nëse jom në gjendje, nesër absolutisht ka egzistu një jetën për asemarë, jom tani dhe do tjetë. Dhe kjo është reinkarnimi shpjegohet me fizikë, që energia nuk zhduket, nuk veç transformohet, transferohet. Do me tha, absolutisht nëse egziston një univers, atër egziston edhe një Një jetëm tjetër që e krijon universi pa nisë ka kuptim. Ne e krijon gjithçka, ne e krijon atë fotografi. Do më thonë, vedia krijon universi. Po kjo është koncept radikal në të menduar revolucionar që tani shkencëtarët kanë fillu me akceptu. Çfarë është çakra? Çakrat, ato nëse kemë syrin e tretë, atëre ne në gjithë trup njerëzor ka 7 çakra ose 7 kanale energjetike ku nga stresi mbyllën, do më dhe stresi mbyllë këto çakra, një këtu që i ngjitet të emri, si dojmë, infinite çakra, ose kjo çakra e mendjes, çakra kreativitetit e kanë quajtur këtu, çakra e zemrës, që kur mbyllët kjo çakra ne psojmë infart ose vdesëm, çakra e dëshirave, çakra e tretjes, dhe çakra që tani mos më shohin shqiptar për të madhe, çakra e seksit. Dhe kur mbyllen këto, kena probleme që manifestohen në natyrat në ndryshme. Aura? Kemi çështje që duhet zgjidhur. Jo probleme, kemi çështje. Po, kena situata që probleme, patjetër. Japim çakrat. Aura, çakrat janë në nivel energjetike, do më thonë. Tani kena 29 çakra, do më thonë, krejt trupi bëhet energji. Po, me stresi i mbyllë, meditimi hap. Problemi i stresit është se ne këto çakra i mbyllëm se ka filluar çdo kund të mentalizohen. Do të thotë çakrat që na i ka fal Zoti ose Vedia ose kush na i ka fal, duke menduar shumë kanë kaluar këto çakra e zemrës, më nuk është çakra e zemrës, çakra e menduarit. Kur edhe zemra mendon, edhe kjo çakra e tretjes mendon, edhe çakra këtu, do të thotë të gjitha i kena blokue duke mendu shumë. Me anë, dhe tani, sikur në sport, po të vrapojmë shumë, kur të bëjmë një mosh, duhet dekondicionim, tash duhet bërë dhe mentalizimi i qendra për çka nga ka falë Zoti. Nëse nga ka dho Zoti zemrën për dashni, nëse mendohet që ka dikun qendër dashnis, atër o zemrën, për këtë arsye thujmë, o ma thej zemrën, duke menduë, duke interpretu, duke pa botë ndryshe, ne blokojmë krejt këto i kena përgjithë kur me bo kontakt shkurt në sistemin, në këtë sistem elektrik, dhe qka bëhet, besun pa drit. Pra ndaj duhet bëhet dementalizimi i këtyne qendrave energjitike për të kaljue mendja me mendu, zemra me dash, kjo për me tret. Du me thonë, egziston e meditimi, zvoglon stresin, dementalizon edhe bëhemi normal në të menduar. Se sot është një diagnozë për i shumë psikologëve dhe neurologëve që gjendja ekzistuese e qenjes njerëzore nuk është normale. Nuk është normale? Nuk është normale. Ne, në faktikisht, nga stresi kolektiv, e s'ka stres vetëm individual, ne paralizojmë trupin, mendjen dhe shpirtin. Do me dhe, ne në esencë me diagnozë mjekve, po të shkojmë me parametra, të masëm sa kemë tensionin, sa i kemë holesterolët, sa i kemë të qakra, vërësish ka dojmë me matë, dhejmë që nuk jemi normal. A gjendja esenciale e njërit është gjendja shëndosh. Pra ndaj koncepti me fizikë kuantike nuk do merë të nesmën kërë do të hinë për dërim, nuk do flasëm për smurë, po do flasëm për shëndetin. Kjo është normale. Gjendja abnormale të jemë smurë. Dhe absolutisht gjendja normale e njërit është me qenë shëndosh. Dhe kjo mundësi ekzistante. Një pyetje praktike. Sa ko do një person të filloj meditimin dhe të rrisë cilësin e këti meditimin? Do me thënë, unë nesër. Po ka ljubon dhe praktike. Ju të gjova sot, nesër, mund të marrë vendim që unë të meditoj, do me thënë, të shtoj diçka pozitive në jetën time, sepse do ndimoj për të përbaluar që problemet e jetës. Po im në anën teknike që unë e përdori për ditë,
Edhe është pyetje shumë interesante që ishte pak te kalu, nuk kishu shumë me lëshu këtë studio pa spjegu se teori. Ose trajektoria do jetë, do rritemi dhe kemi një nivel, pa. Apo trajektoria është gjithmonë diku dhe zmbaron, përsa i përket meditimit. Jo, meditimi do me thëmë, është që unë arri nga meditimit. Praktik që të mundësën për jetimin e qetësis, me një fjallë ku qetësia, pastaj është mundësi infinit për gjithë. Okay. Kjo është teori, por ka është edhe praktik. Nuk ka kufi, vetë. Po, më thënë ndjen vetë personin kur arrin atë cilësi maksimale. Unë e ndjen për çdo ditë dhe çdo person me një tru që nuk ka truri shumë i lënduar, se meditimi shërben për shërimin e trurit, edhe mund ta bën këto pavarësisht prej moshës kur fëmijët socializohen, do të thotë kur fëmia fillon me interpretue bardhë kuqezi, ose çka do, atëre rekomandohet meditimi prej moshës 5 vjeçare. Prej moshës 5 vjeçare. Prej moshës 5 vjeçare për t'ju zhvilluar fëmijëve trurin. Po shumë e thjeshtë. Është vërtet. Është vërtet se. I thuam mbylli, keni në YouTube, futuni sot edhe fillojnë prej shkollë, prej çerdhë fëmijë, fillon meditimi në për Amerikë, në për Brazil, në për krejt vendet, në për shtetet skandinave ku ka pas Maharishi. Pyetja është pse në Holandë ku ka jetuar Maharishi dhe ku është kur nuk keni dëgju, Holanda ka kriza. Pyetja që mund bëjnë, se tani folim shumë për teorinë, për disa rastet e tjera. Njëri do thotë, unë duhet filloj nesër të meditoj. Do filloj nesër. Jo nesër. Unë e kam një nga publiku mund të ketë një shqetësim. Në gjithë ne që jemi këtu. Nëse flasëm për nesër. Do filloj meditimin, jo ne. Absolutisht, ajo pyetje dhe sa unë kuptoj, dhe t'ja për. Kur thom nga ato që unë jam edhe si biznismen, një kohë është dhe koha është tani. Do me thonë, do më ndihmu edhe në receptin si mund të vendosni. Po të thëmë nesër. Sonde. Atëre unë thom ka dalë se nesër, kur gjemë më thonë nesër dhe kështu s'ka. Po. Do me thonë, vendimin për çdo gjë që do të merni, varët 90. Unë ju mund ju bindi përkohësisht, por do t'i përdori fjalë pozitive. Vendimin e merë individi. Okay. Unë ku marë vendim me thirë qopre me në mësuk me medituë. Unë, edhe ku më pagu më që ka zërë shifrën se tani... Thoni, ja ka vjetë 1 milion herë. Në të rast nuk merë notë kur mediton, apo jo, do me thirë, nuk kemi një mësus që na thotë si të meditojnë. Si mësohet sot ajo është meditimin në bot, mësusi maj malë në bot, dhe që e ka spjeguar në Harvard dhe në për Amerikë, është Maharish Yogi, ka vdek, ka qenë fizicient, ka jetu 97 vjetë dhe merët që ka qenë gjeni i kohës dhe një si maj mirë i vedi, si consciousness. Ai ka bërë 20 doktor, neurolog, fizicient dhe ka bërë qeverinë e Maharishit për paqë. Në me dha, ai e ka spjeguar në vitet 60 meditimin në përbor, edhe ka startuar në Amerikë. Dhe nesmë në gazetat, ma si ima ligjera në Harvard dhe këto universitetet, në New York Times, Washington, ka arë një ma gjupi indis për në mësër me fjetë, edhe ashtu në Amerikanë të jenë fjetër mjaftë. Në me dhe u keqë kuptuhe. Pastaj, Maharishi sot ka universitetet në përkrejt botën, thashtë që qeveria angleze ka marë vendim me full shkollë meditimin në gjitha nivellet, në Amerikë jo praktikohen nga gjithë këta presidentat kaluar dhe tashum, meditimi, në vitet 74, po më duket, kanë filluar 70% të senatit dhe kongresmenë amerikanë meditojnë, në botë ekzistojnë 14 milion medituz dhe duke ju falendru valve të qetësisë të këtyne njerëzve thuhet dhe këta ja lojnë kredin vetit se kem këtë vedije ka që sa kemi, për ndryshe vedija e njerëzimit kishë me qenë shumë ahull, edhe këto argumentohen me një shkencore. Tani, si meditohet? Meditohet zakonisht në për fillimisht duhet një mësus, që këta e qunë guru, edhe Maharishi për t'i apë një ato të gjithmonë gjej guri dev, i falendrohet mësusit, që e ka mësue, edhe unë e këmësum nga Deepak Chopra, edhe nga mësusit ti fillimisht. Ka është meditimi, thamë, meditimi është teknologjia mendje me prue mendjen pa mendime. Quhet transcendent meditim, se ka lënë bi mendime ku hapsira dhe koha dhe mendimet se ekzistojnë. Do me dhe prej një gjendje transcendentale, si kur fotoni kësen këtu dhe atje, pa ka ljue, pa e gjithë kërkun mes. Do me dhe ne mund të transcendentohen prej vedijës e zhuar, kësaj vedije që e kemi, ne vedijen transcendentale që është
100 milion herë me e madhe dhe gjitha ato që i përmeni aktivizohen, mos t'i përseritum, dhe si meditohet. Meditohet për fillestar, një mësus ju spjegon, zakonisht unë po flasë që që ka spjegu Maharishi dhe si praktikohet për një gjeniu të botës, jo për mësusave që ka 1100 që vinë, flasin dhe guru, dhe baba, dhe saj, që nuk kanë dije shkencore, Maharishi e ka shumë thjesht. Ep mantra, një fjalë, një tingull, që duhet të... Një dridhje, ka dhe me dridhje. E ka, gjdo fjalë është vibrim. Unë flasë, po vibroj. A, është vibrim. Unë, duke ndigju Maharishin dhe duke studiue, edhe duke pa dhe fizikën kuantike, cilla është fjalla ma vibruse, ose germa ma vibruse, si mas ty një shkenstarve, kjo është mantra, është A. Dhe gjë, në të në koridor, kur jemi shumë të lumtur, nuk thëjmë B, nuk thëjmë C, se për gjithë fjallë, ose tingull tjetër, do të një kurje, do të një forcë, do të një atrakë, vetëm aja del prej fytit nga synimi. Në me thëmë, aja nuk hargjën energji. Edhe pse në shërben kjo mantra, si instrument, për me napru në gjendje meditative. Në me dhe, prej një mendimit, thami kem 14 dhe 60.000 mendime në dite, dhe një mendim tjetër gjithmonë ekziston një shprasi. Ka do që të mendoni, mendimin tjetër nuk mund të bëni automatikisht, sa tërë këshu mendue për 24 miliona mendime, është e pa mundun. Në me dhe, prej një mendimit që ka po flastani, edhe thëmë, o, profesori, që ka thau, para, dhe më thëmë, mendime vazhdimisht, ose që ka dë ha pasaj, ose që ka dëpi, po gjithmonë, prej një mendimit, një mendim është një shpras, një gap. Dhe më thëmë, kjo shprasi, shqyqone, prej një murit, një mur, egzisto shprasia. Në kjo shprasi ka objekte. Dhe më thëmë, nese ne e përdoru mantren, kjo mantren shërben për me zgjeru këtë hapsirë. Dhe më thëmë, Qëfar është mantra, sepse ndoshta nuk e dim... Mantra është instrument, si kur që jo taksi, për shemën, kër të lëshek i studio, unë e du me shku të hotel Sheratonis, du me iskom, i thom, e ja taksi. Kër të vje taksi këtu, unë qënë Sheraton, unë e hupi taksi. Pra një instrument... Pra një instrument me mpru në destinacion. Në këtë rastin meditativ, një instrument me mpru e në hapsirë, në bosh lëk, ku s'ka mendime. Kjo është mantra. Duke përdor, duke përseri, një mendim, mendimet vinë e shkojnë të fillestar. Dhe më thonë, nuk është të mundun, ka shimë bëllë sytë edhe tu A, edhe hupen mendimet. Po, vendimin për me qëndru 20-30 minuta, varët 100% për juve. Unë tani meditoj 2 orë, 3 orë, po ajo është tjetër punë. Tani, kur vim këtë hapsin, këtë boshlok, ne thujmë se këna arë një unified field, ato që i përmenë. Këna arë dhe këna kontaktu e të madhin. Këna këtu vedijen e ljarë, që ka të do që thomi ato i përmendëm. Du me dhoj, jemi këtu, indim gjitha ato beneficionet, relaksimin, stres nuk ka, është vedije ljarë, është inteligencë, du me dhoj, me sytë mbyllur, pëse i mbyllur më sytë? Pëse duke pas sytë hapur, ne shohëm drimin. E shohë profesorin, që par kravate, filloj interpretimin. Me pas një lullë për para, thu e ku që e barë, fillon interpretimin, si kur atë fotografin që e parë. Fillon interpretimi, mendimi, fjallë dhe mendimi, shto mendimin, kurse duke arë në këtë situatë pa mendime, atëre vim në gjedje meditative. Vim në burimin e mendimit, burimin e dashuris, burimin e kreativitetit, burimin e inteligencës, infinit mundësi. Këta, kërë e kom diqu qopre, nuk më tha, nuk kërë si me ardhën e këvi këtu, edhe i kam gjithat në që. Atëre hum trupin. Dhe më tha, këtë trup nuk eksistan ma. Nuk e trup, nuk e mendje, nuk e tru, nuk e asgjë, përveç je. Për hertë parë, do e provoni kush je atë pytin që e bërnëm. Kush je? Atere, nuk ka më koncepte, nuk ka mure, nuk ka asgjë, por je. Në momentin kur je, absolutisht ndodhin ato që prapë nuk du t'i përsëriti, ato beneficione që t'i bjen kjo qëtësi. Në momentin që je, hedhë dëshirat? Dëshiren e tani për sekretin. Po pra, dalim pak të sekretin. Nëse e lezëmi librin sekret, edhe këto një fizikën të kimisë fizikë, kuantike, që të një ditë një librë, thotë, ne kryojmë realitetin Amerikë, ne.
Do më thonë ato që e ponë fotografi. Edhe Amerikanët e kesh kuptu, me njëherë thonë, ai, por ne dojna Cadillac. I mbyllëm sytë edhe Cadillac, ose tjetër fillun aq që ljarë me shku, une kur duhe me shku në parkim, du me fasë edhe Cadillacin, parkum me gjithë vendin. Kjo ishte pak e tepruar, po që kanë dhodhë në meditim. Do më thonë, ne, se ne vim në gjendje meditative, atëherë një mendim ose një dëshirë putet në këtë hapsirë, në këtë ku është gjithë shka e mundshëm, që të quhet vedije, lartë, vedije, pastër, zoti, çka do që t'janë gjesu me emnin, e kemë përkrahjen e gjitha ligjeve të natyres. Në fizikë, në kuantika, ose në fushë, e kemë përkrahjen e këtyne ligjeve që kanë formu, ose këtyne forcave që kanë bërë fushën unike. Ose vedije në lartë. Do me thonë, në momentin kër jem në boshluk, e sot profesori mund me vërtetu e teoria boshllukit, ato që Einsteini smujti me gjetë një formulë që qënë boshlluk, që është burim i gjithçka në univers, me meditim vjen në atë boshlluk. Dhe ai boshlluk është mundësi infinite për gjithçka. Në momentin që jemi në syt me mëngjes, si zgjohemi për mëngjesit, e përdorim mantrën dhe metoda më shpejt për me ardhë meditim është fokusi në frymarrje. Fokusohet në frymarrje. Frymarrje është prana në sanskrit e tjera, po shpirt në sens është fjalë latine spiritus që do të thotë frymarrje. Për herë të parë, po të merr një në mënyrë të vetëdijshme frymarrje, atëherë do e shihni se me të vërtet diçka po ndodh me ju. Edhe tani, nëse doni me përjetu shpirtin, në këtë moment të gjithë mundi të vini këtë gjendje, po që se për një sekundë, mbyll një sytë dhe më nuk më dëgjoni mua çka po flas, po e ktheni vëmendje kush po ndigjon. Me provoj, a tham pe bëjmë praktik. Po. Do më thon, në momentin kur po flas, më nuk e çoni vëmendjen te folsi, po kush po ndigjon. Ne keni bërë ndonjëherë folin, gjithmonë ne interpretojmë, po asnjëherë s'mendojmë, po kush po ndigjon? Unë. Ai shpirti është duke ndigjuar. Dhe po t'i mbyll një sy dhe ktheni vëmendjen e përqendroni vëmendjen në frymarrjen e juaj aktivizohet shpirti. Dhe për herë të parë do merrni frymë me vëmendje. Dhe nëse 20 minuta, 30 minuta me sy mbyllur për mos me pa çka po ndodh jashtë, por mrena në frymarrje do është teknologjia më shpejt duke përdorur një mantër për ardhmë në gjendje meditative. Provoni 20 minuta ose 30 çdo mëngjes pa pas ndonjë qëllim në fillim për me interpretue, vetëm vendimi që unë do të jem në gjendje medituese një ditë dhe një ditë do ta përjetoni për herë parë kush jeni. Kemi disa pyetje. Si është dalja nga meditimi? Se kjo është e vështirë për fillestarët. Po, tani ju jeni gjithë fillestarë, si kum fillu une. Une nuk di teknologji ose profesor që ka spjegu edhe çdo spjegim tjetër, është komplikim, është interpretim që mund të humbi kohë. Si kthehesh? Mediton? Filloni 20 minuta. Ju ka ndodhë në herë të rini më shumë se 20 minuta? Unë e më ka ndodhë në nejtë 10 orë meditim, 5 orë, kërë këmë thyë, kërë kërdokën, këmë nejtë 8 orë meditim. Nuk ka qenë ajo meditim 20 minutës, ka qenë 8 orë, po asë një sekundë së këmë qenë në orë, po këmë qenë moment, po momenti ka egzistu, po jo orë. Kohën fillojmë, profesor, me kryu, kur fillojmë me në duhe. A ka mundësi që ti të futesh në meditim e mos dalësh më? Jo, atë e ka bënë njëni. Jo, se vedia, ne jemi në vedie të jarë. Ne jemi të vedishëm, pyetje shumë interesante. Ne, kur themi jemi në gjendje transcendentale të vedisë, jemi të vedishëm, 100 milion herë ma shumë se kur jemi tash në këtë vedie, por nuk kena jena në burimin e të menduarit, vinë mendimet spontane, vinë idejt spontane, vinë kreativitetit spontane, të gjitha i kemi në këtë hapsirë. Dhe me tha, ne ndalëm, vetëm një njëri e ka bërë njëherë një provë, dhe mësë se ka këthy shpirtin mrapa, është osha, para 5.000 vete duke da shpeshe shpirtin për i trupit, dhe një dit, harron, asdi, duke medituë, dhe të ja prek në këtë trupit, dalin studentat, dhe prekin, oto 5.000 vete sa kanë qenë, e prekin trupi vdekur. Dhe tash do e kthej, edhe e kthejnë që osha. Prap e kthejnë, trupi pram gjallët.
Pastaj, disa herë të bëkit eksperiment, njerë nuk i kleje shpirtin trup, edhe shkon. Do me tha, ato e në raste ekstreme i ka ndonë njerë njerit, por në gjendje meditative i thu vetit 20 minuta, kur bat 20 minuta me sekunda i qelë sytë. Do me tha, je në gjendje vedis, kur ne si thu vetit 30 minuta, kur s'ka nevoj me pa orën, 30 minuta i hapë sytë, i qelën sytëve. Kjo tha, kërkon trajnim, nuk bëndet, ka disa njërës që kalën, e papikrit. Sepse marrin dhe teleshikues, ka disa njërës që mund bje në gjendje gjumë, publiku ka pyetje për të bërë. Kështu që ka një numër të madh telefonatash, shumë interes i gjithë kjo bisedë, por është një zotëri. Koha nuk ekziston me ditën. Edhe këtu s'kemi kohë, po jemi në kohë televizive. Jemi në kohë televizive dhe është një zotëri i cili ka telefonuar, është 27 vjeç thot, dhe ka kohë që nuk largohet nga qyteti Tiranës. Ka një fobi, ndoshta me izolimin. Prej shumë vitesh, thotë është 53 vjeç, prej shumë vitesh ai nuk është larguar asnjëherë, as nuk hyp në makinë, sepse ka shumë probleme me izolimin. Nëpërmjet meditimit mundet ai të largojë? Absolutisht, me meditim lirohesh, nëse diçka është ilaç, meditimi është më i miri për të larguar frikën. Meditimi është mënyra më e mirë për të larguar frikën. Se rrit dashurinë e madhe, ndriçohet mendja dhe absolutisht ka frikë. Ka ndonjë pyetje nga publiku, sepse unë dua pastaj të kem kohën e veçantë. Kam disa pyetje të tjera për t'i bërë zotit Ramadani. Po, kemi pyetje të tjera. Zoti Ramadani ka orën e meditimit tani. Patjetër. Po ne do flasim pak edhe për zoti Ramadani është një biznesmen shumë i suksesshëm. Mendoni se meditimi ju ka ndihmuar për të arritur këto që keni arritur deri më sot? Unë e kam provuar edhe në biznes. Dhe firma ime tashmë së mojë ratë që për livdot ka qenë me rritjen matë madhe në Evropën qëndrore. Do me tha, në rritjë me 13 vetë punësuar, ka qenë 936% rritja që kom hi në 100 firmat matë madhe në Evropën qëndrore, ose mi krasu me firmat e Shqipëris, me Keshin, Vodafonin, kom qenë, do me tha, me qarkullim sa të trijat unë vetë. Ose në Balkan, është një studim që kanë shkru tjerë për mu. Dhe me tha, me meditim e kom arrit edhe ato synimin që e kom pas meditim, ka o zhvillu në mënyrë eksponenciale. Ju, zoti Ramadani, jeni dhe bashkëshorti soprane së famshme, shqiptare, për fatin ton të mirë, zonjës Inva Mula. Kur dëgjoni Invën, pra, zërin e saj, interpretimin e saj, këthemi pak tashmë në... Po, pak, le zëri njëriut, nëse merë dikush me mjekësin alternative, e shimni që zëri absolutisht është ma shëru se krejt mjekësia që sot prodohet. Duke ndigju zërin e një soprane ose një tenori, prapë mund t'ju bjerë në gjendjen boshluk ose në gjendje meditative. Nuk do të thotë që vetëm mi mbyllë sytë, mund të arrini në gjendje transcendentale meditative. Unë e kam këtë fatë që tani... disa orë meditoj me sy mbyllur, kur dëgjoj Invën, jam në gjendje meditative me sy të hapur. Inva ka filluar të meditoj? E praktikon? Ato që këndojnë dhe Inva për çdo ditë për dorë A, U, për çdo ditë për të ushtrue zërin edhe për të majtë gjallë, sigur pianisti që për çdo ditë, duhet me ushtru, Inva për çdo dit i përdor mantrat, po nuk i ka bërë këto mantra pëse përshkak meditim, du me tha, në momentin kur këndon, është në gjendje transcendentale. Në para disa kohësh në Spanjë, Inva ka interpretuar së bashkë me Placido Domingo në operën Simon Bocanegra, dhe aty ka arritur një rekord në duartrokitje, 20 minuta janë ngritur të gjithë, kanë duartrokitur Invën. Ju keni qënë pjesmarës në salë dhe si jeni ndjerë. Onë e kumë qënë... Jemi duke ndjekur dhe plane. Në këtë shfaqe, që ka këndu Inva para 2 vita, sa së po më kujtohen 2 vita, edhe në thyrë rekordet në për opera, se ka qenë Bretresha, e Spanjës në kam me publiku, 10.000 spektator kanë përqelë këtë shfaqe jashtë, dhe durë të rëkritjet kanë qenë 23 minuta, 5 minuta. Dhe tani, du me tha, Inva, kur të shkonë, dikun me këndu, përmende kjo të citohet, zëri ma i miri, ose ma
në zëri ma i rëndësishëm i kohës i takom edhe përmendet edhe këj rast. Shumë interesant edhe është edhe... Edhe mbretëresha ka qenë 20 ca minuta në kohë. Dhe mas faqes, tash pe kalzoj këtë përjetime që ma kujtut, mas faqes mbretëresha kishte organizuar një koktel, një pritje për artista, edhe zia keni këtu. Ndërkohë vjen Solana, tash politik pak, vjen Solana dhe me përshëndet Ingrid. Thotë, çfarë gjuhë mund të flas me ju zonë? Thotë, po mund të folim edhe shqip. Tha, po ju shqiptare jeni? Tha, po, tha, ju e dini çka kum bërë unë për Kosovën? Edhe shkova unë, po përshëndet, aso kum qenë një farë lidhje mes këtyne të UQK-s, në kohën e luftës, edhe i tregova që unë jam kës, e ish kryeministri, që tani i ndjeri, ka qenë lidhja ime me Solanën edhe me Albright, edhe tha, të falja mi bën hashimit. Oshte inqizume, përse të dhja këndu. Zoti Ramadani, çfarë duke marrë shkasë dhe nga Indva, çfarë është bukuria për ju? Mendoj bukuria, tani, kur jam në gjendje meditative, përjetoj bukuri ndryshe, kur i hapi sytë, fillon interpretimi, se dia është ai interpretimi im, bukuria që përjetohet. A ju bukuri që ju përjetoni gjatë meditimit, është e njëjtë me atë me bukuri që kur ju hapni sytë? Se kur shofëm dikon, fillon interpretimi dhe atëherë shkatrojmë bukurinë. Kur e sheh një lule, dhe në momentin që knaqesh duke parë lulen, ti e përjeton lule. Në momentin kur thojmë me kuqe, bardh, pse s'është më e madhe, pse më e vogël, atëherë e shkatron bukurinë. Edhe me sy mbyll dhe me sy hapur e shikon një sa. Inve në sheh ndryshe se e përjeton dashuria për jetim, nuk është interpretim, nuk është nivel intelektual si e sheh dikon. Domethënë dashuria është vetëm për jetim. Çfarë është pa interpretim? Çfarë është për ju ti jesh i pasur? Unë e këmë dhe tani edhe në këtë libër që më stajë zbulojnë, da i definicion tjetër e këmë dhe që pasuria për mu është sa jep, jo sa merë. Ju, në fakt, unë do ndoja të ndalesha pa këtu, sepse ka të bëjnë që i dhe me emisionin që unë bëjë, keni ndihmuar, pra jeni një filantrop, sidomos në gjithë rajonin, në gjithë Shqiptarin, një filantrop i arzakonshëm, keni ndihmuar, shumë njerës, keni ndihmuar, keni dhënë 100.000 euro për tragjedinë e Gërdecit, keni dhuruar 100.000 euro të tjera për banorët e Mitrovicës Veriut, keni akorduar 15 artistëve të popullit, 16 më falë, artistëve të popullit nga 10.000 euro për... Që ka lu në filmin Skënderbeu. Për se cilin, pra, paka shumë ju shpenzoni në vit rreth 500 deri në 600.000 euro duke ju dhuruar për të tjerët. Unë nuk e marrë këto që është penzim, e marrë se vjen me dërtin nga nivelli i asaj qakrës, unë e për ditë e hapi zemrën, dhe qdo erë kër jepëm diçka, po tjetë edhe një fjallë e bukur vjen nga zemrën, nuk jepëm nga gjepi, se po t'jepëm nga gjepi, dhe thëmu gjepi po zvoglohet, pra ndej dhanjen, unë e qmoj që vjen nga zemrën, duke sigurisht nga tradita që ndoshta dhe baba këtu më kanë dihmu, duke pa e këmësuat dhanje, mandej dhanje nuk e marë për të marë diqka, e jepë se jam ashtu. Do shumë shtirë me folë që po jepë. Se asë njerës këmë dashtë mi përmenë. Pa tjetër që duhem përmëndër, sepse në një farë mënyre ju sonde keni inspiruar dhe frimzuar shumë shqiptarë, cilët nga kanë ndjekur. Unë duat ju them dhe diçka tjetër, që ka të bëjmë me emisionin që unë bëjmë. Unë ne kemi 8 vjetë që kërkojmë personat të cilët mungojnë nga familia, cilët largohen pa lënë adresë. Qëfar është për juve të ju mungojnë njëri u i zemrës, një njëri dashur? Qëfar është mungesa? Edhe në aspektin meditativ. Êshtë që kure donë dikon, e sigurisht ta njerë që i kanë hupë fizikisht, është presoj që do i gjenë, absolutisht nuk o dashurinë së në ta mërë kërkush distanca. Kudo që t'i esh, absolut, kur e do ndikon e ki prezent. Kur nuk e di ku e ke, kur të zëmallit a shikosh të aprekës. Po të thomo shumë shtirë me folën nga këtë pozicion, por shpresoj s'pari që do të gjindën gjithë ata të humbur, dhe në diçka së një mërë këtyre që i kanë humbë, dashurinë dhe i tyre. Është më e vështirë të humbësh fizikisht apo të humbësh shpirtërisht? Humbja reale është kur humbë shpirtë. Kur humbë shpirtë? Absolutisht.
kur hup lekun më ka ndodhë që nërë nëse se kum hup shpirtin, i kum këthy mrapa, po ta hup shpirtin, i ke hup vetën, i ke hup kretën. Dhe një është e sigur të ato që e kum thonë në disa intervista, ato kush jemi kurse humbu. Ato që kemi, mund ta humbu. Do me dhe po të identifikojmë vetën që ka kam, një ditë ekziston mundësia me humbu. Po ato që ka jemi, nuk humbu. Unë do të doja t'ju bëja dhe disa pyetje të shkurta si e konceptoni juve. Jeta është? Kure kanë pyetur Einsteinin çka jeta, ka thonë më mirë, nëse pyetet tani çka jeta për secilin ne është për jetim, një proces i përjetimit, por thom unë çka është jeta për mua, është proces i përjetimit për të më mësuar nga ky përjetim që të kontribuoj sa më shumë që është i mundur. Bota është? Bota është ajo që tham, botën e krijojmë ne mbrana dhe bota ajo që është objektive nuk ekziston, po ekziston vedia që ne zgjedhëm për me interpretu, për me fol, për do të thotë bota ekziston mbrana neve. Nuk ekzistoj unë, po bota është mbrana me. Dhe ai vrojtimi objektiv lexon e Kantin nuk ekziston. Sikur që e pamë në fotografi, ne e krijojmë botën, jo bota neve. Unë besoj. Ku besoni ju? Unë absolutisht, si kimist, nuk unë besu në ato dukurit, zoti, shpirti, se ishte materje, besoj një materje, tani besoj vetëm në ato që nuk shifet, nuk preket, nuk shijohet, ajo është shpirti, ta themi, ose ajo vedia që falu më pa. Dashuria është? Dashurinë e kum lexue, një, mbërtetën e kum dihumu, për këthyje prej një psikologu që ka me të abri maj madhë i psikologjisë në psikologjinë botënore, ka qeni denuar në Auschwitz dhe ti jam hysin gjithë, por nuk e dina ja kanë vytë edhe gruan. Dhe libri quhet kuptimi jetës. Thot, pavarësisht, a nuk e dinja është gjallë, unë e do një ato. Dhe mu kujtoj kërë në diqka. Busqeshja saj, kur ishëm së bashku, ishte më e shëndritshme se dili që kesh fillu me lindë. Shumë e bukur. Studimet mjekësore janë për ju çfarë? Mjekësia, alternative. Po, thamë, disa mjekësi ekzistojnë. Ekziston mjekësia materiale ose mjekësia Newtonit dhe mjekësia kuantike. Une, edhe kjo është paradigma, që kjo paradigme fizikës kuantike nuk e eliminon fizikën e Newtonit ose mjekësin, po e plëcon. Do të ka mëngësi, këtë dyja së bashku jënë të domosdoshme. Unë meditoj për çfarë meditoni ju? Që që po të qitë një mendime para si filostar, që unë do meditoj për këto shumë shtire kini me medituje, ju e qitë një dëshiren që do meditoni të mbyllë pastaj, kur të vini në gjendje meditative pas një mujve, dy jave, i qitni dëshirat e juja, asynimet e juja. Po po të ju thot dikush meditoj në lekt, meditoj në këto, nuk ka kuptim. Meditimi vjen në gjendje kur realizohen dëshirat, asynimet spontanisht. Ajo që më bën krenar, kush ju bën krenar juve? Më bën krenar që jam. Unë jam gati të falë, qëfar kërë jeni gati, qëfar jeni gati të falë? Dhe falja dhe andra jënë bënë në Stanford, nëse hinin me pa që kam sohët sëtë për universitetet ku magjistrohet, atërë një ndërljant është falja, forgive, ose andrimi. Dhe me tha, falja është lirin nga historia skaluarës. Po të shkoni me dikon që kini probleme sot, atëmi probleme, raportu probleme, dhe shkoni me bagajin e skaluarës, nuk mund të realizoni ose të përmisoni raportet. Në momentin kur falim, jemi të lirë. Do me thotë potenciali kreativ rritet në momentin kur falim, në momentin kur falim, stresi largohet, në momentin kur falet, regulohet tensioni gjakut, holisteroli. Falja nuk ka të vetëm falj, fjallesh, por falë shëndet trupit tëmë. Në momentin kër një lirohemi nga historia, absolutisht gjithë parametrat biologjik, molekular, zvoglohen dhe bën ma pozitiv për trupin tonë. Dhe atëherë, mendja është e lirë
për punë që na duhet në jetë. Ajo që unë duat t'jem, pra çfarë doni ju t'jeni në të ardhmen, cilat janë? Unë seriozisht ju them, unë kam synim edhe tani edhe një ditë e përmenda, nëse keni mision jetë, edhe nëse doni me jetu gjatë, e kjo është bërë një studim 4 vjeçar ku jetojnë njerëz më shumë në botë. Këto e përmeni gjithmonë në këto ligjërata, atëre e është përmira shkurt muhabetit, është gjithë se njerëz më shumë në botë jetojnë në Afganistan, një rajon të Afganistanit. Arsyeja pse mas moshës 60 vjeçare, me që i kanë bërë shtëpia, fëmijë, ato gjërat ekzistenciale, atëre qesin misionin e tyre për me kontribu për rajonin. Sigur me tha, unë tash do të kontriboj për rajonin e Tiranës, se i kam gjitha. Kam fëmijë, kam gjitha, edhe shumë duhen, por diçka mungon, do të kontriboj për tjerë. Ato që ka bërë Nëna Terezë, ato që ka bërë shumë misionar, do me tha, në momentin kur qesum qëllime ose mision për tjerë, jemi të lumtur. Absolutisht, dhe këto për përmendi edhe këtu, në masi mërë Nëna Terezë çmimin Nobel, në një orë bëhet një mbrëmje madhe dhe një Nobelist e pyet Nënën Terezë, si jam i lumtur, se i kam gjithë apo jam i lumtur. Thotë shumë lehtë, në ora 4 mëngjes prej këtij hotelit më të mirë, dil në rrugë të New Yorkut dhe gjeje një të vetmuar që ndi vetën të vetmuar. Dhe nëse mund me, nëse arrin me bë këtë njeri që s'është i vetmuar, do të jesh edhe ti lumtur. Do me tha, absolutisht në misionin, edhe këto që thash për Afganistan, njerëz jetojnë 130 vjet, 110, i kishin të gjithë parametra tjerë që i përdoshin të rrezikshëm. Me pirje donë, po kjo nuk do të thotë që ju do të pini duhan, ose mish e tjera, do me dha, ato që në mjekësi që uën faktor të rrezikshëm, ta me misionin që ishin, kalun në gjendje transcendentale, edhe jetun 110, 120, 120. Parametri kryesor ishte misioni që e kishin jetë. Po të kemë mision me kontribu për tjerë, i kena parametrat fizik, biologjik në regull dhe jeta zgjatë. Kemi arë në fund, duhet ta mbyllim, por për para, unë nuk mundet pa ju thënë diçka, pra cili është mesazh jemi në praktin 100 vjetorit, shumë shqiptarë në ndjekim brënda Shqipërisë, jashtë saj, në diaspor, cili është mesazhi juaj? Sepse hymë në një etapë të re, apo jo? Unë kam një mesazh që ka ardhur nga gjendja meditative, nuk është mendim që e kum lexuar ato që tham s'ke mendime, por absolutisht në gjendje meditative më ka ardhur kjo, çfarë është mesazhi im? Mesazhi im është që për 100 vjetorin të krijohet një fenomen i ri në botën shqiptare, dhe çka është ajo, si mund të krijohet? Që 3 ditë do më dhëtë deri 3 ditë para me qenë 28, pambarësia, që të gjitha mjetet e informimit, duke në kuadru edhe juve, gjithë gazetat, gjithë familjet shqiptare, gjithë individ shqiptare, qohen me ngjesh me lutje, ose në gjendje meditative, që një ditë mos gjykojnë, mos kritikojnë. Dhe nëse arrim këtë, do të arrijet masa kritike, që ne të jetojmë ma mirë dhe në vitet në që po vjenë, 101 vjetori, absolutisht ka mund digju kjo valë që kena mi jetu ma qetë, ma mirë dhe kena mi realizu synimet tona. Dume dhe edhe njëherë. Nuk është mendim që e kum lexu, nuk është mendim që e kum kopju, është mendim që më ka arë në gjendje meditative. Dhe kjo i ka parapri, kjo mendim që e thash duke meditu one, edhe jëm shumë absolutisht i bindur që prej santit do fillon ndryshe dhe ne kur të mësojmë ndryshe truri aktivizohet, por për të kalu në një gjendje transcendentale, nëse janë patriota shqiptar, nëse është koha për me tregu dhe po folim shumë për patriotizm, 3 ditë dhe gjitha mjetet informimit, gjithë shqiptarët mos e kritikoni as mirë, as gruan, as shtetin, as kom, as opozitën, as pozitën, dhe ky fenomen do të jetë një ditë absolutisht dhe do jetojmë ndryshe. Nëse nuk bëjmë kaq, atëherë po mas mirë për meditojmë të gjithë që të realizohet prej 3 ditë mos
gjykojmë, mos kritikojmë. Se thuhet që në momentin kur kritikojmë, fillon kanceri, prandaj critics fillon me C. Në momentin kur kritikojmë e humbim kontaktin me Zotin dhe ndahemi. Sonde ju kemi lodhur shumë. Absolutisht i ka krejt të mundësi që mos kritikojmë. Mendja kritikon, interpretimi kritikon. Shohim bars zi, por nëse 3 ditë ndodh kjo, kjo është formula që të jetojmë edhe të kemë dritë në mendje tonë, absolutisht. Të nderuar teleshikues, kemi ardhë në fund, unë do të thoshja, jetoni momentin, ndjejeni atë, meditoni sa më shumë, dhe lërini gjëra të rjedhin vetë, ju uroj 100 vjetor të gjithë shqiptarve, 100 vjet Shqipëri, shpresoj që në etapën e re që ne po hym të jemi faktor në rajon, bashkë do të takohemi në dhjetor, sepse në datë 28 nuk kemi emision, do të festojmë të gjithë, bashkë takohemi pra në dhjetor. Dhe atëherë natën e mirë dhe mirë pafshim.